Sipas Brightside, mbretërorët kanë vendosur rregulla për stafin e tyre dhe disa prej tyre janë. Para orës 10 të mëngjesit në palat, stafi nuk duhet ta përdor fshesën me korrent. Ky rregull duhet të ndiqet në mënyrë që anëtarët e stafit të mos gjojnë mbretrit shumë herët. Ecja në qendër të tapetit nuk lejohet, vetëm mbretrit mund ta bëjnë këtë. Stafi duhet të ecë vetëm në anë të korridoreve dhe jo në mes. Kjo për të ruajtur qilimin dhe për të mos lënë gjurmë. Kafeja nuk shërbehet me të njëjtën enë në të cilën bëhet. Mbretërorët kanë përfitime dhe një prej tyre është të pinë kafen të shërbyer në një enë argjendi. Një shërbëtore është përgjegjëse për të hedhur kafe nga ena në të cilën bëhet, në atë të argjend. Një dado është përgjegjëse jo vetëm për fëmijët, por edhe për të menduar dhe sugjeruar ide të reja për të gjithë familjen. Ajo pritet u tregoj atyre se si duhet të rrinë së bashku. Mbretërorët duhet të duken magnetës gjatë gjithë kohës. Pra, një stilist duhet të jetë i disponueshëm shumicën e kohës, që do të thotë 24 orë në ditë, çdo ditë të javës. Një nga rregullat e shumta që stafi mbretëror duhet të mbajë mend, është se ato nuk duhet të shihen ose dëgjohen. Ata thjesht duhet të zbehen në sfond dhe të jenë të padukshëm. Mbretëresha dëshiron që drithrat e saj të shërbehen në enë plastike. Kjo sepse ajo beson se kjo lloj ene do ta mbajë ushqimin më të freskët. Ekziston edhe një rregull që datat mbretërore duhet të ndjekin. Ato duhet të palosin pelenat. Edhe pse kjo është e panevojshme dhe jashtë mode, ata duhet të dinë se si ta bëjnë këtë. Nuk dihet nëse foshnjat mbretërore i veshin më ato. Dadot për raste të veçanta, si pagëzimet apo dasma, duhet të veshin uniforma të modës së vjetër që ngjajnë shumë me veshjen e Mary Poppins.